Në kuadër të ditës ndërkombëtare të monumenteve të kulturës dhe siteve arkeologjike është çelur një ekspozitë me punime mbi artin mesjetar të bizantologes Viktori Puzanova. Kjo ekspozitë e çelur në ambientet e Muzeut të Artit Mesjetar u organizua nga Ministria e Kulturës në bashkëpunim me Institutin e Monumenteve të Kulturës dhe Muzeun e Artit Mesjetar, ku u përzgjodhën për të prezantuar disa prej veprave origjinale të kësaj bizantologeje me origjinë ruse, që dha një kontribut të vyer në studimin e artit mesjetar në Shqipëri. E pranishme në këtë aktivitet, drejtoria e Institutit të Monumenteve të Kulturës, Arta Dollani, u shpreh se në këtë ekspozitë janë pasqyruar punimet e Puzanovas, e cila e ka ngritur Shqipërinë në një rang ndërkombëtar për vlerat e artit bizantin. Me rastin e ditës ndërkombëtare të monumenteve 18 prillin, dhe do të përkujtojmë bizantologën e njohur ruse, Viktori Puzanova, vepra e së cilës është e një rëndësie tepër të veçantë për Shqipërinë, pasi ishte e para që studioi gjithë ikonografinë shqiptare së bashku me Theofan Popën, arriti që të kopjonte afresket më të çmuara të kishave, të cilat disa prej tyre sot nuk ekzistojnë më, pra këto dokumentacione janë të një rëndësie historike tepër të veçantë për artin bizantin në Shqipëri. Sot ekspozohen të gjithë veprat e saj origjinale që ruhen në fondin e artit, në fondin e Muzeut të Artit Mesjetar. Janë të gjitha punimet realizuara për saj gjatë ekspeditave dhe në atelier në Institutit Kulturës Populore, ku ajo ka shpenzuar një pjesë të madhe të jetës saj. Është themeluesja e parë e sektorit të artit bizantin në Institutin e Kulturës Populore. Gjejmë edhe afreske të kishës Vau të Dejës, e cila nuk ekziston më, afresku në kishës Shënëmërisë në Apolloni, e cila tashmë është tepër e degraduar, dhe këtu mund shohim disa prej afreskeve të cilat nuk ekzistojnë. Ndër një prej tyre është e kishës së Shënëpremtes në Valsh, pikturuar nga Onufri. Ajo ishte e para që zbuloi piktorin Onufri, e cili është një nga krenarit tona. Pra ka merita tepër të veçanta dhe meriton që të përkujtohet sot në këtë ditë, në rastin e 50-vjetorit të vdekjes së saj. Kuratori i ekspozitës Max Velo tha se ky muze është vlera më e madhe kulturore që ka Shqipëria. Mjafton të shihni kopjet që ka bërë Viktoria dhe të kuptoni se çfarë aftësisht jashtëzakonshme kishte ajo. Po mos ishin studimet e saj, nuk do ishte ky muze që kemi sot këtu. Ky muze është teorikisht bazuar i tëri mbi studimet mbi 7 publikimet e Viktorisë. Sigurisht dhe mbi jetën e Theofan Popës, i cili sakrifikoi djalin që kisha unë në spaç që mlodhi ato ikona. Dhe ky muze është vlera më e madhe kulturore që ka Shqipëria. Ky muze është krenaria jonë. Kjo ekspozitë u ndoq me interes nga artistë dhe përfaqësues të pushtetit lokal në Korçë. 18 prilli është dita ku të gjithë kthejnë vëmendjen nga trashëgimia e tyre kulturore, njihen me vlerat e saj si dhe sensibilizohen për mbrojtjen dhe promovimin e këtyre vlerave.